të ndëruar mirëditën në këtë konferencë për shtyp do të prezentohet plani për rritje të përshpejtuar ekonomike vitit 2021, 2022, 2026 që u miratua më herët në seancë të qeverisë, do t'ju drejtojnë kryeministri Zoran Zaev dhe ministri i Financave Fatmir Besimi. Pastaj do të kemi mundësi për pyetje nga gazetarët që ndjekin konferencën përmes videolidhjes. Urdhëroni kryeministër. Faleminderit për të nderuar qytetar, të nderuar përfaqësues të mediave, nderuar në kryetari qeverisë Bytyçi, ministri i Financave Besimi, ministri i Ekonomisë Bekteshi, të nderuar drejtor të Despotovski, Agjencisë për Investimet të Huaja Pavlevski, Fondi për Inovacion dhe Zhvillim Teknologjik Kostra Petrov dhe Bankës Zhvillimore Kiran Umov. Në seancën e sotme të qeverisë miratuan planin për rritje dhe përshpejtuar ekonomike për periudhën 2022-2026 e përgatitur nga Ministria e Financave në bashkëpunim me resortet e tjera të qeverisë. Qëllimi kryesor është krijimi i vendeve të reja të punës dhe nxitja e rritjes së ekonomisë në vendin tonë me investime të huaja me 5% rritje të BDP-s dhe mirëmbajtje të borxhit publik të qëndrueshëm. Plani është përpuluar në komunikim me institucionet ndërkombëtare financiare, partner, dhoma ekonomike dhe ekspert. Plani për rritje të përshpejtuar ka tre qëllime. E para është rritja investimeve në sektorin publik dhe privat, janë parashikuar investime në shumë prej 4 miliard euro në 5 vitet e ardhshme dhe mobilizimi 8 miliard euro shtesë investime nga në sektorin privat. E dita është rritja e përshpejtuar, gjithsesi rritja në shkallës mesatare të rritjes ekonomike nga 2.5 siç ishte në periudhat 10 vitet e kaluara dhe 5% mesatarisht për çdo vit në 5 vitet e ardhshme si target që duam që të arrijmë. Qëllimi i tretë është sigurimi konsolidimit fiskal, gjithsesi uljen e deficitit buxhetor dhe borxhit publik. Sa i përket planit të parë, plani e qasja inovative deri tek kapitali për financim, për shpejtim të rritjes ekonomike, qasja e cila funksionon në bashkimin evropian. Për kundër investimeve të planifikuara prej 4 miliard euro për periudën 2022-2026, të finansuara nga buxheti me IPA fonde dhe me institucione ndërkombëtare financiare do të mobilizohen më shumë jete dhe investime nga ana e sektorit privat. Plani për rritje të përshpejtuar ekonomike do të përkrah projekte investuese në sektorin publik dhe privat, që do thonë përmirësimin e konkurrencës së ekonomisë dhe përmirësimin e cilësisë të jetës dhe do të koncentrohen në më shumë fusha prioritare si ekonomia e gjelbër, digitalizimi, inovacionet e zhvillimit teknologjik, zhvillimi infrastrukturës fizike dhe kapitalit njerëzor si dhe kohezioni social. Partnerët ndërkombëtar zhvillimor do të ndihmojnë me përkrahje financiare për realizim të përgjithshëm. Në këtë drejtim, plani është komplementar dhe i harmonizuar me dokumentet tjera strategjike të qeverisë si dhe me buxhetin për vitin 2022 që është në fazë përfundimtare të përgatitjes. Ato që dua që të theksoj është se është shumë e rëndësishme që janë të shumë të rëndësishme investimet kapitale për zhvillimin ekonomik të cilat realizohen edhe në kushtet të pandemisë gjithsesi nuk kanë ndaluar. Për këtë qëllim në funksion është KPF mekanizmi, me cilin parashikohet shpërblim i shfrytëzuesve buxhetorë me qasje të lartë realizimit të kapitalit. Përqendrimet janë se 1.5 miliard euro zhvillim e kapitale në periudën prej vitit 2022 deri në vitin 2026. Nga fillimi i vitit deri në 22 tetor, realizimi i investimeve kapitale është 14.2 miliard denar, dhe është për 57.4% më i lartë nga periudha e njëjtë të vitit të kaluar. Qëllimi i dytë i planit për rritje të përshpejtuar ekonomike është rritja e shkallës mesatare të rritjes ekonomike nga 10 vitet e kaluara prej 2.5% në 5% në vit në 5 vitet e fundit.
ki qëllim veç më ka filluar që të realizohet, dhe sa veç rritja e prodhimit bruto vendor nga 5.6% në gjysmën vjetorin e parë të këtij viti, gjithsesi 13.1% vetëm në tremëjorin e ditë të këtij viti, është një vërtetim se ekonomia kthehet në rritjen e përshpejtuar ekonomike. Më herët Banka Botërore e ka rritur indeksin e bruto prodhimit vendor nga 3.6 në 4.6%, që i te i kalon edhe projektimet tona për rritje prej 4.1%. Aktiviteti i sektorit privat do të rritet për mes vendosjes së mënyrave të njëjta të qasjes në kapital, instrumente, fonde dhe burime të financimit me të cilën mobilizohen disa herë më shumë mjetet të investuara nga vetë sektori privat. Me këtë veprohet në rritjen e investimeve të përgjithshme, rritjen e bruto prodhimit vendor dhe do të përshpejtohen rritjet e vendeve të reja të punës. Papunësimi është në nivel prej 15.9%, që është niveli më i ulët në historinë më të re të Maqedonisë. Sipas planit, me rritjen e investimeve, shkalla e punësimit rritet në 54.3% në vitin 2026. Dërsa shkalla e papunësisë për herë të parë të hi në zonën një shifrore deri në vitin 2026 nga 8.6%. Qëllimi i tretë është sigurimi i konsolidimit fiskal, gjithsesi uljen e deficitit buxhetor dhe borxhet publik. Zhvillimet e valishme makroekonomike do të përmirësojnë investimet fiskale që do të sjellë në mirëmbajtjet fiskale me mirëmbajtjen e borxhit publik në 60% nga bruto prodhimi vendor në vitin 2026. Në mënyrë shtesë, përpjekjet për konsolidim fiskal do të vendosin deficitin buxhetor në nivel prej 2.6% nga bruto prodhimi vendor në vitin 2026. Këtë plan do të përforcoj konstatimin se Maqedonia e Veriut është vend me kushtet e parashikueshme dhe klim për investues, sepse i përmban aspektet bazike që janë të rëndësishme për investuesit të brendshëm dhe të huaj. Plani është një burim i financimit, fushat dhe sektorët në të cilat do të investohet, instrumentet atraktive për investuesit, mapa e përgjithshme realizimit të të njëjtit, por edhe mjete për realizimin dhe menaxhimin me rreziqet eventuale gjatë implementimit. Dua të theksoj se ja përkrahje të plot personalisht këtij plani, sepse dokumenti parashikon vendime për përforcimin e këtyre subjekteve që kanë dobësi në sistem, si që janë vendosja e kornizës institucionale që garanton përforcimin e kapacitetit dhe nivel të lartë e realizimit dhe implementimit të detyrave themelore që i vendosim. Karakteristike kësaj qeverie është puna transparente dhe e mirë, dhe kjo shihet në buxhetin stabil si në nivel qendrar, ashtu edhe në nivel lokal. Edhe në kushtet të pandemisë nuk kishte ndalesë të pagesave të rrogave, pensisë, sektorit privat, si dhe fushat më të goditura ishin të përkrahura financiarisht, ndërsa paralelisht i krijuam edhe ato plane afatgjate nga të cilët benefit do të kenë edhe gjeneratat e tanishme dhe të ardhshme. Të nderuar qytetarë, si pas rekomendimeve të Bashkimit Evropian, jemi të përkushtuar në realizimin e senarit të gjelbër, ndërtimin e investimin në qendrat fotovoltaike dhe mullimve me erë, në tranzicion dhe shfrytëzim të burimeve të rinovueshme për krijim të energjisë së pastër. Kjo është pashtëpara nga investues serios që investojnë në Maqedoninë e Veriut, si dhe nga VPD Gjermane, që investimi më i madh në historinë e ekonomisë së Maqedonisë, më mbi 500 milion euro, ku nga 69 mullime erë do të krijohen mbi 414 megawatt rrym nga fryma e nga era e Maqedonisë. Sipas planit për rritje ekonomike, në dispozicion do të jetë edhe fondi hibrid për ekonomitë e gjelbër dhe digjitale, i përkushtuar për ndërmarrje të vogla dhe të mesme, pastaj fondi investues strategjik për përkrahjen e investimeve në ndërmarrje të mëdha dhe infrastrukturë në sektoret prioritare të marrëveshjes evropiane të gjelbërt. Kompanitë do të mund që të shfrytëzojnë edhe instrumente për financim me qëllim për shpejtimin e investimeve në burimeve të rinovueshme të energjisë dhe të finansohen zgjidhje për efikasitet energjetik nga ana e ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, si për marës dhe anvisri. Bashkëpunimi me sektorin publik dhe privat është shumë i rëndësishëm.
kjo është e rëndësishme për zhvillimin e përgjithshëm të ekonomisë dhe ky plan më këtë e mirëshohin edhe institucionet ndërkombëtare dhe partneret në raportin e fundit për progres të vendit. Edhe Komisioni Evropian në raportin e fundit të Maqedonisë së Veriut qartë e potencion progresin dhe nivelin e mirë të përgatitjes në zhvillimin e ekonomisë funksionale të tregut. Qeveria theksohet në raport se zbaton ullë godiqen e krizës të kamvisri dhe qytetarët. Me këto, politikat financiare janë stabile dhe rritja e ekonomisë është i garantuar. Me këto, sigurojmë edhe ardhmëri më të mirë për qytetarët tanë dhe për të gjithë popullin tonë. Ju falim derit. Eftoj Ministrin e Financave Fatmir Bitësimi që t'ju drejtojtë. Të ndëruar kryeministër, të ndëruar zëvendës kryeministër Bitiçi, të ndëruar ministër ekonomisë Bekteshi, të ndëruar drejtor të Bankës Zhvillimore Naumov, Tirs Despotovski, Fitër Petrov dhe Agjencisë për Investime të Huaja Pavlevski, të ndëruar përfaqësues të mediave. Ministria e Financave dhe Qeveria kanë një qëllim të realizueshëm që ta përkrahin rimëkëmbjen ekonomike dhe rritjen e përshpejtuar në periudhën pas pandemis me COVID-19. Detyrimet tona janë të realizuar në shkallën e dy fish të rritjes ekonomike përsa i përket 10 viteve të fundit. Benefitet të cilat do t'i ndjejnë më shumë qytetarë dhe që do të shkojnë në dobi të gjeneratëve të tanishme dhe të kaluara, të ardhshme, më falni. Pandemia shkaktoi një krizë socioekonomike të fortë, ende i ndjejmë pasojat nga kjo krizë, por siç kemi vepruar deri më tani, ne vazhdojmë që të përgjigjemi kësaj për krize, ashtu siç ishte në vitin e kaluar edhe gjatë këtij viti. Përgjigje më të qeshme se nuk ballafaqohemi vetëm me krizën, por edhe shohim edhe më lart. Shohim deri tek zhvillimi në periudhën e ardhshme dhe prandaj kjo plan është për plotësimin të gjitha masave që qeveria i ka marrë ndihmon ekonomisë dhe qytetarëve. Ndihmon gjithashtu edhe shëndetit. Me këtë plan për rritje të përshpejtuar ekonomike vazhdojmë më tutje në realizimin e qëllimeve të cilat janë për përmirësimin e standardit të qytetarëve, rritjen e përshpejtuar, por edhe realizimin e konsolidimit fiskal në afat të mesëm. Edhe pse rreziqet nga pandemia vazhdojnë, me këtë plan përgatitemi dhe jemi të gatshëm që të japim impuls shtesë në rritjen e ekonomisë. Plani vetëm është i përpiluar në proces inkluziv me më shumë institucione, përfaqësues të sektorit të biznesit, por edhe ndërkombëtarët, por edhe opinioni më gjerë. Gjithashtu, plani është i prezantuar dhe i diskutuar dhe kemi marrë feedback pozitiv nga vetë konferenca në muajin e kaluar. Plani për rritje ekonomike realizim nga i asaj që veç më e paralajmëruam gjatë miratimit të buxhetit të vitit 2021, rreth tre gjërave që u përmende në buxhet, si që është strategia për rimëkëmbje ekonomisë dhe rritja e përshpejtuar, politika për konsolidim buxhetor dhe plani për investime publike. Plani është realizimi i qëllimeve që u vendosën dhe është komplementar me të gjitha dokumentet e miratuar nga ana e qeverisë në periudhën e kaluar. Paraqet një bazë si institucionale ashtu edhe për sa i përket zgjedhjes financiare dhe konceptit financimi të rritjes, siç u përmend edhe nga kryeministri. Plani për rritje ekonomike ka tre baza qëllimore: rritja e investimeve në periudhën e 5 vjeçare me mjete buxhetore 4 miliardë euro dhe tërheqja e kapitalit privat prej 8 miliardë euro. Qëllimi i dytë është rritja e përshpejtuar nga 2.5 në 5% në 5 vitet e ardhshme dhe qëllimi i tretë është konsolidimi fiskal. 6% buxhet publik dhe 3
3% shfrytëzues buxhetor plani jep edhe pasqyrë të qartë dhe përfshin dy aspekte, kornizën institucionale, por edhe mekanizmin transmocionues, por edhe zhvillimet për realizimin e këtij qëllimi. Në vazhdim, plani ka gjithashtu plan aksionar të definuar me afate përsa i përket implementimit dhe realizimit e këtyre aktiviteteve që janë të parashikuar. Gjithsisht përsa i përket instrumenteve, por edhe vendosja institucionale. Në sensin e përmirësimit dhe efikasitetit të projekteve, optimizimit të njëjtave, dhe të tjerat definohet në nivel nacional edhe cikli i realizimit të projekteve, si që është identifikimi, gjithsisht lista e të gjitha projekteve në nivel nacional, gjithsisht Komiteti Nacional Investues, Plani Intervent, donar koordinimi dhe të gjitha këto të koordinuara me qeverinë dhe në aspektin e Komitetit Nacional Investues në koordinim të kryeministrit. Pastaj është prioritetizimi, implementimi me përforcimin e ndihmës teknike, por edhe përkrahje transakcionale. Pastaj në këto njësi të reja, si që janë njësia për dorëzim, kabineti kryeministrit, zëvendës kryeministrit për çështje ekonomike, monitoring dhe koordinim, por edhe finansat në pjesën e vlerësimit të projektit në sektorin publik. Pastaj, ajo që është shumë e rëndësishme rreth implementimit të këtij plani është janë investime të përbashkëta, gjithsesi blended finances përmes qasjes inovative dhe mekanizme për tërheqjen e investimeve për kundërmjeteve publike, por edhe sektori privat, institucione ndërkombëtare, por edhe donatorë, gjithsesi partnerët zhvillimor. Plani për rritje të përforcuar do të përkrahë projekte në sektorin publik, por edhe në sektorin privat, në fushat prioritare që u përmenden nga ana e kryeministrit, ekonomia e gjelbër, digitalizimi, zhvillimi teknologjik, inovacioni, zhvillimi infrastrukturës, kapitali njerëzor, kohezioni social. Burimi i financimeve do të jetë edhe mjetet e reja dhe zgjidhje mekanizme për financim. Për sa i përket financimit buxhetor, ajo që veç është vendosur është KPF mekanizmi që funksionon gjatë këtij viti dhe mund të them se jep rezultate. Në gjatë vitit 2021 për 3 mujorët e para në krahasim me periudhën e kaluar 2019-2020 kur s'kishim krijuar, domethënë 45% realizim në fund të 3 mujorit të tretë të këtij viti, në krahasim me vitin e kaluar, kur kjo ishte diku rreth 37% realizim, gjithsesi 20% dhe 90%. Për sa i përket vlerës nominale, 13.4 miliard për 3 mujorin e tretë, ndërsa vitet e kaluara kjo ishte në 8.5 miliard denar. Do të thonë rritje e dhe kryeministri dhe ato dhënat lidhur me të fundit të tetorit që vazhdon të jep rezultat. Pastaj instrumentet e reja që u paraqitën rreth projektuesit të indeksuar me inflacion dhe janë buxhetet e reja për financim që në mënyrë të drejtë për drejtë do ndihmojnë në këtë koncept për përkrahjen e investimeve. Këto mjete që do të sigurohen përmes këtyre bondeve do të shkojnë për shpenzime kapitale në buxhet, gjithsesi investime në sektorin publik. Ndër të tjerash, me ligjin për partneritet publik-privat i propozuar nga Ministria e Ekonomisë, gjithashtu do të mundësohet kornizma e qartë për zhvillimin e këtyre projekteve përmes këtij modeli. Pastaj, sipas ligjit për buxhet, në kuptim të këtij plani është menaxhimi me mjetet publike. Skema garantuese e bankës zhvillimore që veç është themeluar dhe do të fillojë që të funksionojë me bankat komerciale rreth 15 milion euro deri në fund të vitit 2021. Janë të siguruar që të shumëzoj mjetë e shtesë nga bankat komerciale me multiplikator 6.5. Me 15 milion euro do të gjeneron 6.5 herë më shumë kreditim të sektorit privat përmes bankave komerciale. Gjithashtu përmes institucioneve ndërkombëtare financiare dhe fondi për efikasitet energjetik, 5 milion euro në bankën zhvillimore është përkrahur nga banka billimore, banka botërore me kredit për fondi për 10 milion euro të parashikuar në buxhet.
Byroja për zhvillim të përbashkët rajonal do të shëndrohet në agjensi ose fond për zhvillim lokal rajonal që do të mundësoj mjetë e shtesë për zhvillimin e komunave, gjithësisht jo vetëm mjetë bugjetore, por edhe institucione ndërkombëtare financiare, partner zhvillimor dhe mjetë nga bashkimi evropian ose sektori privat. Fondi hibrid për energji, fondi për investim hibrid në TIRS, pastaj instrumenti për finansim të gjelbër të koordinuar nga kabineti për zëvëndës këministi për qështë ekonomike USNDP, banka zhvillimore për fondi për kapital të rizikshëm, crowding fond ose finansim, të gjithë këto do të janë me zgjidhje të reja ligjore që do të mundësojnë finansim të ekonomisë në përkrahje të ekonomisë dhe realizimin e projekteve përmes zhvillimit të investimeve të nderuara. Me këtë ne do të mundësojmë rritjen të përshpejtuar ekonomike, më inkluziv dhe rritjen e konkurrentës në ekonomisë tonë. Me këtë të arrijë deri në nivelin mesatar të zhvillimit në vendet anëtare të Bashkimit Evropian në periudhën e ardhshme, varësisht nga dinamika e rritjes, por me rritje të përshpejtuar këtë do të mund që ta bëjmë në periudhë me në afat të mesëm të arrijmë këtë qëllime. Cilët janë qëllimet ose rezultatet e pritura me këtë plan? Përsa i përket rritjes, mund të them se në mënyrë kumulative, në krahasim me vitin 2020 deri në vitin 2026, rritja në bazë kumulative është rritja reale i BDP-s do të jetë 35.4%, gjithsesi në nivel nominal 52% rritje në krahasim me vitin 2020. Kjo do të bazohet nëse shohim në anën zhvillimore përmes rritjes së investimeve. Gjithsesi rritja e investimeve në mënyrë kumulative nga vitin 2026 për 4.8%, shpenzimi për 26.3%, ndërsa eksporti i mallrave 68.5%. Kjo është në bazë të konceptit për rritjen e produktivitetit dhe konkurrencës së ekonomisë tonë. Rritja kumulative do të jetë rreth 15% gjatë rritjes nominale të rrogave për 11.4%. Si koncept për rritjen e konkurrencës së ekonomisë tonë. Gjithashtu do të kontribuojë në rritjes e ekonomisë. Rezultatet tjera të prishme për mes realizimit të këti projekti është që ky plan do të kemi konsolidim fiskal të borgjit në nivel për 60%, gjithësisht në 60% në vitin 2025-2026, ndërsa deficiti buxhetor nga vitit 2024-2025-2026 do të jetë 9-3%, me atë që për mes rritjen e rritjes BDP-s ajo do të rri. Përsa i përket numrit të punësuarve, pritet që nga 27.5% shkallë të punësimit në vend, 2026 do të jetë 54.3, ndërsa shkalla e papunësis nga 15.8 të arri 8.6% në vitin 2026. Nëse i krahasojmë 10 vitet e fundit, vitit 2010-2019, periudhë kur nuk kishim krizë me COVID, janë krijuar 167.750 vende të reja të punës. Por mes projektimeve të realizimit të këti planin, në 5 vitet e ardhshme dhe të krijohen 156.000 vende të reja të punës. Të ndëruar qytetar, kjo paraqet një plan komplementar me të gjitha mjetet e tanishme përsa i përket realizimit të rimëkëmbjes e ekonomisë, por edhe rritjes dhe reforma që do të thonë transformim të ekonomisë digitale, përforcim të kapitalit njerëzor, infrastruktura fizike si dhe koezioni social si qëllime programore të kësaj qeverie që është në interes të qytetarëve. Përfaqësues të medjave, i nderuar kryeministër, nderuar zëvendës kryeministër Bitiçi, ministri i ekonomisë Bikteshi, drejtori i Bankës për Zhvillim Naumov, Despotovski zonave industriale, i Fondit për Inovacione Petrov dhe Agjencisë për Investime Pavleski, të ndërruar për faqësues të medjeve. Sot në qeveri u aprovua një plan për financim të përshpejtimit ekonomik, një plan ambicios që nënkupton shkojmë në aspekt të rimëkëmbjes ekonomike, por edhe më tepër për të përshpejtuar rritjen ekonomik, një rritje gjithë përfshirëse. Me këtë,
pritë që në periudhën që vijon të arrihen tri qëllime, edhe ata përshpejtimi i rritjes ekonomike nga 2.5 në 5% rritje vjetore, krahasuar me 10 vjeçën e fundit, rritje investimeve edhe ata në 5 vjeçarin që vijon 4 miliard euro, investime, dhe me thanë, publike, fonde publike, 8 miliard euro shtesë të investuara nga sektori privat, si dhe në anën tjetër arritje e konsolidimit fiskal që në periudh 5 vjeçare të jetë borxhi jo më shumë se 60% dhe deficiti buxhetit jo më shumë se 3%. Gjithashtu parashihet një kornizë institucionale për të përshpejtuar realizimin e projekteve, rritjen e efikasitetit të tij, edhe mekanizmet që do të nënkuptojnë rritje të financimit për investime, si në sektorin publik, ashtu edhe në sektorin privat. Do të themelohet një institucion i veçantë, dhe më të njësi të veçanta në kuadër të kabinetit të kryeministrit, në kuadër të zëvendës kryeministrit për çështje ekonomike, si dhe ministrisë së financave, ndërsa ministri të përkatës, si që në Ministri Ekonomisë dhe resoret e tjera që kanë të bëjnë me përkrajt e ekonomisë, do të kenë njësit specialet të tyre të për implementim të projekteve me asistencë teknike dhe shërbimet e transakcioneve ndërkomtare që do të ndimojnë realizimin e projekteve. Gjithashtu, me këtë plan, do të ofrohen, dhe me thënë, forma apo instrumente të reja të financimit, si që janë ato që dërimi tani kemi paralemruar në kuadrë të bugjetit, janë mekanizmi KAPEF, i cili ka dhenë rezultate për finansat publike investimet në vitin tre mujor në nën muajt e këti vitit, dhe me thënë, tre kvartale të vitit 2021, kemi 45% realizuar investime kapitale, apo 13.4 miliard denar, që është më e lartë se sa 8.5 miliard denar që është realizuar vitin 2020 dhe vitin 2019. Fletë obligacionet zhvillimore, fletë obligacionet gjelbërta, fletë obligacionet projektuese dhe ato për përkrajet, dhe me thanë, për të indeksuara me inflacion. Gjithsesi do të mundësohet investim jo vetëm nga aspekti institucional, po edhe nga masa më e gjerë, qytetarë, si nga vendi, ashtu edhe nga diaspora. Projektet sa kanë të bëjnë partneritetet privat-publike, me ligjin për partneritet privat-publik në Ministrinë e Ekonomisë, që do të lehtësojë këtë procedurë, si dhe projektet tjera si që janë instrumente, skema garantuese, të banka për zhvillim, fondi efikasitetit energetik të banka për zhvillim, fondi i hulimtimit dhe zhvillimit, pastaj agjencia për zhvillim lokal dhe rajonal, gjithsesi biroja për zhvillim lokal dhe rajonal do transformohet në agjenci, cila do të ketë fond për zhvillim lokal dhe rajonal, më shumë jetë për zhvillim të komunave. Fond hibrid i ekonomi për ekonomitë të gjelbër dhe digjitale të fondi për inovacione dhe zhvillim teknologjik, fondi posaçëm hibrid të drejtoria e zonave të lira ekonomike, instrument për financim gjelbërt që ka të bëjë me UNDP-n dhe Bankën Evropiane në përmjet bankave komerciale dhe kabinetit zëvendës kryeministit çështje ekonomike, fondi fondeve, fond për kapital si për marës dhe të tjera të cilët si dhe fond të ashoquaj crowding fund që cilët do të financohen dhe do të ketë kornisë religjore për të implementuar të gjitha këto projekte. Për krahas dhe bashkëpunues në të gjitha realizimin e gjitha këtyre projekteve, gjithsesi realizimin e këtij koncepti të planit, janë edhe institucionet ndërkombëtare, siç janë ato, domethënë, Banka për Zhvillim dhe Ndërtim, Korporata Financiare Ndërkombëtare, Banka Botënore, Banka Evropiane, Bashkimi Evropian, gjithsisht në kuadrë të këtyre instrumenteve dhe instrumente që shfrytëzojnë ato, dhe mund të kemi projekte dhe instrumente të mirëfillta për financim të rimëkëmbjes ekonomike. Të nderuar qytetarë, pritjet, rezultatet e pritura nga ky plan janë rritja ekonomike në aspekt kumulativ në vitin 2026, këtë periudhë 5 vjeçare, krahasuar me vitin 2020, do të kemi rritje nominale të bruto produktit të brendshëm për 35.4%, reale 35.4%, ndërsa nominale 52%. Dhe kjo do të bazohet kryesisht në rritje të investimeve për 64.8%, konsumi 26.8% dhe rritje eksportit për 68.5%. Dhe kjo është e kompatibile me konceptin e rritjes së aftësisë konkurruese të ekonomisë, duke patur parasysh projeksionet për rritje të produktivitetit për 15% dhe rritjes së pagave nominale reale për 11.4%. Gjithashtu, gjatë kësaj periudhe, dhe më thanë si rezultat të rritjes ekonomike, dhe të krijohen edhe vendet e reja pune, nëse në këtë periudhe, dhe më thanë, pritet që
përqindja e nivelit të punësimit të rritet nga 47.5 në 54.3 dhe ajo e papunësis të zvoglohet nga 15.8 në 8.6 në vitin 2026. Apo transformuar në vendet e punës, nëse në 10 vjeqin e fundit janë generuar kësisht 167.750 vendet punës vitin 2010-2019, kur nuk kishte krizë ekonomike. Me këtë plan, parashikimet janë se për 5 vitet e arshëm do të krijohen 156.000 vendet të reja punës. Të ndëruar qytetarë, të ndëruar përfaqësues të medieve, me këtë plan ambicios, i cili bazohet në projekcione reale dhe një kornisë institucionale të realt, vlerësojmë se vazhdon angazhimi i plot në aspekt të rimëkëmbjes ekonomike, por jo vetëm ajo, edhe për shpejtimin të rritjes ekonomike, një rritje e qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse, e cila do të nënkupton një standard më të lartë për qytetarët e vendit. Faleminderit. Ju faleminderit. Vazhdojmë me pyetjet e gazetarëve. Dhe drejtori i fondit për inovacion dhe zhvillim teknologjik Kosta Petrov, nëse ka interes për pyetjet deri tek ato, urdhëroni televizionin Citel. Faleminderit. Deri te kryeministri Zaev, plani është i mirë, por nuk e dëgjuam atë kryesore. Nga ku do të gjinden ato para? Sa planifikohet që të hyjë borxh shteti që të realizohet ky plan? Kryeministri përmendi se është i kënaqur me investimet kapitale nga realizimi i zhvillimeve investimeve kapitale që është dyfish më i madh nga vitin e kaluar, por harroi të tregoj se nga deri dje realizimi është 9.50%, që është 27% dhe pyetja e tretë është planifikuar deficiti buxhetor nga 6.5% të ulet në 2.2%. Si do të arrihet kjo? Së pari, jemi të kënaqur me realizimin e investimeve kapitale duke pas parasysh trendin që në fund të vitit paguan fatura dhe pagesa financiare, do thotë konfirmimi i realizimit të investimeve kapitale. 54.7% është më i lartë realizimi i investimeve kapitale në krahasim me vitin e kaluar. Jemi të kënaqur nga kjo përqindje, por besoj se mundemi edhe më shumë. Prandaj, edhe në fjalimin tim, por edhe Ministri i Financave tha, performansi institucioneve për realizimin e investimeve kapitale veçmë është vendosur në aspekt motivues ose ndëshkues. Çdo kush që realizon mund të merë shtesë korpus të ri të mjeteve financiare për projekte të reja të resorit të ti në institucionin e ti, ndërsa ato që nuk realizojnë, është normale që ti humbin projektimet deri në fund të vitit ose për vitin e ardhshëm. E gjithë kjo, nëse është e sukseshme në vitet e ardhshme, do të mund që të jenë akselatori 1.5 miliard euro investime kapitale. Këtu është edhe Maja. Nga kjo aspekt, financimi i rritjes së përshpejtuar ekonomike, thamë 4 miliard janë të parashikuar mjete bugjetore, 8 miliard janë mjete private nga ana e mjeteve bugjetore, gjithashtu kalkulojmë me grante nga Bashkimi Evropian, nga IPA fondet, por edhe nga institucionet të ndryshme ndërkombëtare, dhe kjo është planer serios realistik, sepse kaluan më shumë se një vite në konsultim me të gjithë faktorët relevant, para si gjithash institucionet ndërkombëtare financiare që kanë skenuar kompletisht dhe i njohin të gjitha performansat tona, por edhe me dhomat ekonomike, ekspertët e brendshëm dhe të gjitha ato që mbaruan me këtë plan. 8 miliardë investimet janë në paralajmërim, ato janë të shpallura, gjithë më miliardë janë VPD investimi. Shpresoj se deri në fund të nëntorit ose në mund të paraqesim edhe 2-3 investime me mbi gjithë më miliardë euro në fushën e energjetikës, ajo që bëhet në fondin për inovacion dhe zhvillim teknologjik dhe anëzisionin për investime të huaja, janë dhjetra ose qindra miliona euro që negocohet që të nënshkruhen. Ambientin në shtetë është i mirë, jemi vendi rral ku bie papunësimi gjatë kohës pandemisë dhe rritet rroga mesatare gjatë pandemisë dhe rritet bruto investimet në shtetë. E gjithë kjo në tregon se një plan për vitin 2022-2026 është në baza shumë të shëndosha.
deri diku kemi edhe segmente pesimistike, por ta korrigjojmë këtë siç ishte pesimistike, 4.1% rritje për këtë vit, Banka Botërore shkon me projektime prej 4.6, ndërsa ne besojmë se gjithsesi do ta tejkalojmë këtë duke pas parasysh se gjysmë vjetorin e parë mbaruam me 5.6. Qëllimi i fundit është që borxhi publik të bie në 50%, që do thotë edhe pse janë rritur të gjitha limitet sipas këtij kriteri që e ka nominuar Bashkimi Evropian, nuk e di se 60% nga bruto prodhimi vendor janë të rritur. Ne nuk heqim dorë nga uljen e shpenzimit e produktive dhe racionalizimin e kapaciteteve financiare, kështu që unë besoj se nesër ose pas nesër Ministri i Financave dhe të jep një lajm të bukur rreth borxhit publik të shtetit, por nëse është edhe mbaruar ashtu, sot nuk është koha që të paraqesim këtë. Ne mendojmë se me borxh më të ulët se 60%, me 4 miliardë investime kapitale, ku do të jenë investime të huaja dhe partneritet publik, do të mund që definitivisht të ndryshojnë politikën e shtetit për vendet të reja të punës, investimet të reja dhe investimet të reja, dhe jam i bindur se nëse proceset integruese bëhen me dinamik pozitive, faleminderit. Urdhroni nga këto 4 miliardë, përmendet se do të ketë grantë dhe kredi. Sa planifikon nga buxheti dhe sa hua marri, dhe nëse është optimist për rritjen prej 4.5% deri në fund të vitit, sa pritet që të arrijë inflacioni deri në fund të këtij viti? Inflacioni e komenton edhe Ministria e Financave dhe Banka Botërore. Banka Popullore dipik 8% është nga të dhënat e fundit që i kemi, dhe gjithsesi shteti është plotësisht e gatshëm për stabilizim të çmimeve të shkaktuara nga shoku që ndodh në gjithë kontinentin evropian. Ne dham përgjigje, jam i gatshëm që të jatë përgjigje shpesh në aspektet energjetike nga ana e qeverisë, por që të jem më preciz me pyetjen tuaj. Se pari nuk presim inflacion të rritur, presim edhe tani, edhe në vitin e ardhshëm, edhe në vitin 2026, kurs të stabil të denarit dhe çmime stabile. Jemi pjesë tregut ndërkombëtar dhe kjo ndikon në çmimet, siç ishte para 5 apo 6 muajsh me çmimin e vajit që urrit gjithandej, ose çmimi e naftës dhe derivatave të naftës, dhe tani gasit natyror ose energjisë elektrike në bursa. Kjo nuk varet nga ne, por kemi kapacitetet tona që të ballafaqohemi me këto. Kjo në mënyrë të vetë është tregues më i mirë për kapacitetet financiare që i ka shteti të jap në dispozicion jo vetëm të qytetarëve, por edhe subjekteve privat dhe subjekteve juridik në vendin ton. 4 miliardet nuk janë kredi, sepse kur merrni kredi, ktheni kredi, kështu që këto janë mjetet tona. Se nëse kemi të rejtë kredi prej 500 milion euro, por mes eurobondit kthejmë një eurobond tjetër prej 500 milion euro. Këtë janë kapacitetet tona, sepse ajtë sa marim kredi, ja që kthejmë. Dhe duke pas parasysh se targetojmë borç publik prej 2.2%, gjithësisht deficit prej 2.2%, ndërsa tani kemi 6.2%, kjo do të thotë se më pak kredi dhe marim, më shumë do të kthejmë. Dhe tani borçi publik është 6%, e dinë edhe gjithë qytetarët, por besoj se këto ditë do të japim lajmë të mirë Ministri i Financave. Kjo është në pjesën e menaxhimit me financat publike, mundësia akselatore e nxitjes së investimeve të brendshme, edhe pse jetojmë në pandemi, është vërtet më i miri i gjendjes ekonomike të shtetit. Si antare e NATO-s, besoj se në vitin 2022 kapitoj me Bashkimin Evropian dhe me marrëdhënie të mira në vend edhe në rajon, kjo do të jep një shtys shtesë për rritjen e përshpejtuar ekonomike. Ju paraqes
Një pyetje për një media urdhëron në televizion Alsat. Kam pyetje për Ministrinë e Financave, Zotrin Besimi. Zotrin Besimi disa herë përmendet planin se është shumë ambicios, por sipas jush do të duhet që të realizohet në vitin 2026. Fillimisht përmendet formimin e disa fondeve, janë mbi 6 fonde dhe pyetja është se si do të plotësohen këto fonda. Përmendet edhe bondin e gjelbërt, obligacionin e gjelbërt dhe zhvillimor, sa do të jetë çmimi i tyre dhe a mundet në mënyrë më plastike të na thënë se për çfarë investime bëhet fjalë. I shpjeguat investimet në sektorin publik, sektorin privat, por për çfarë investime bëhet fjalë në sektorin publik. Faleminderit. Qëllimi i këtij plani është që të realizohet rritje e përshpejtuar përmes përfërcimin e ciklit të investimeve në vend, si në sektorin publik, ashtu në privat dhe të arrihet konsolidimi fiskal. Si është e mundur kjo? Këtë e mundëson edhe plani. Financim të përbashkët jep mekanizme, instrumente, zhvillime inovative për kundër mjeteve financiare shtetërore të mund të përfshihen edhe mjete nga donatorët, ose i parë fonde nga Bashkimi Evropian dhe në mënyrë shtesë nga sektori privat. Më konkretisht një rast, si do të funksionoj skema garantuese. Skema prej 15 milion euro është siguruar nga buxheti, ato qëndron në fondin për bankën zhvillimore. Banka zhvillimore dhe që mësën garanton 15 milion euro bankave komerciale që do të japin kredi në kushtet të benefit, të benefit, benefitit me ekonominë. Në këtë mënyrë, kompani që ka nevojë për garanci shtesë, bankat nuk janë të gatshme që të japin kredi dhe kështu do të kenë 6,5% më shumë kredi në ekonomi nga ajo që kemi në buxhet. Pastaj këto 15 milion euro nuk janë të shpenzuara. Këto 15 milion euro i qëndrojnë në fondin e bankës zhvillimore. Nuk janë para të shpenzuara, por janë të gjeneruar 6,5 herë më shumë kredi, duke pas parasysh shkallën e plasmaneve të këqija. Kjo do thotë se këto mjete do të gjenerojnë financim shtesë dhe pastaj nuk kemi deficit dhe nuk kemi mjete të shpenzuara në buxhet. Një instrument tjetër ose për fonde hibride për investime të gjelbërta, për kundër mjeteve që do të finansohen nga FITR ose nga TIRS ose në bankën zhvillimore, do të asigurohen mjete për mes buxhetit të këtyre fondeve, a do të mundet në mënyrë shtesë këtyre finansimeve sektori privat të angazhohet që 20% për krahje të investimeve ose 30 ose 50, varsisht se si do të dizajnohet instrumenti dhe do të mundsoj 50% shtesë. Do me thënë, nëse ka investim prej 400.000 euro nga shteti, 800.000 euro investime dhe të vinë nga investuesi privat dhe kjo mund të janë mjetë të tyre, mund të sigurohen nga bankat komerciale, mund të sigurohen nga do një fond tjetër investues, ose mund që të sigurohi grant prej i pamjetëve për projekte të cilat merren grante në SOAZ-a të Western Balkan Framework ose forma tjera. Do me thënë shteti nuk ka shpenzuar 1 milion e 200 mijë, por vetëm 400 mijë euro në përkrahje. Këto mund të jenë vetëm në, jo vetëm në formë të grantit, por në formë të kreditimit me zero shkallë kamatore, ose në formë të investim të përbashkët që ekziston një mekanizëm për ndërmarje të vogla dhe të mesme, me vetë faktin që do të rritet bruto prodhimi vendor, do thotë se do të rriten edhe të ardhurat në buxhet. Në këtë vit, në krahasim me vitin e kaluar, në të 3 mujore të parë kemi 20,7% të ardhurat më shumë në buxhet. Gjithashtu, përsa i përket vitit 2019, për 7,5% kur s'kishte kriz,
Në vitin 2021 kemi më shumë të ardhura në buxhet. Kemi strategji për ekonominë jo formale, kemi strategji për reforma tatimore që në mundin shtesë do të kontribuojnë në sistem fair, i cili do të kontribuojnë në rritjen e të ardhurave. Obligacioni zhvillimor dhe obligacioni për projekte do të mundsojnë këto projekte që kryeministri veç më i tha. Dhe gjithashtu e përmenda edhe obligacionin inflacionit, që gjithashtu është pjesë e uljes ekonomisë jo formale, por edhe tërheqen e nxitja e vendosjes kursimeve në funksion të rritjes ekonomike. Dhe gjithashtu këto obligacione diaspora dhe të mund që të investoj mjetet e tyre në vendin tonë. Me këtë përkundër gjitha projektet, përkundër mjetet shtetërore dhe të mobilizohen edhe kapitali privat përmes instrumentet të reja inovative, dhe kjo është esenca dhe kjo është vlera e shtuar i këti plani që e prezenton qeveria. Gjithësish sot kalojnë e qeveri nga unë dhe kolegët e mi dhe nga unë e kryeministrit. Faleminderit. Të plotësoj projektet vetëm ta din qytetarët se për çfarë flasim. Kjo është plan për rritje të përshpejtuar ekonomike dhe është inkorporuar plani strategjik, investimet kapitalin nga të gjitha fushat, do të them disa. Askush nuk munde që ti thot në detajet të gjitha, disa do të lëshohen gjithashtu, por shkup blas 120 milion euro për autostradën, Tetov, Gostivar, Kërçov, Struk, Qafthan, zgjidhje për autostradën, Prilep, Manastir, autostradë, Hëkurudha i koridorit, Tet, Kumanov, Beljakovc, Rankovc, Kriva Palank, në vlerë për të dia fazat dikurët 550 milion euro. Plani rruga ekspres 55 milion euro që ndërtohet mes Kumanovës dhe kufirit me Bulgarin, rrugat ekspres në Maqedoninë lindore dhe perëndimore në vlerë prej 50 milion euro, ndërtimi i rrugave rajonale, lokale, këtë janë pjesë nga banka botërore, 75 milion euro, stacionet pastruese, kanalizim dhe ujësjellës 100 milion euro, nga JPDP, rrugët e Maqedonisë 100 milion euro, ndërtimi i stacionit pastrues në Tetov, në Manastir, kolektorin në Kërçov, këto janë grantë nga Bashkimi Evropian ku shteti merr pjesë me 15%, ndërsa 85% janë nga Evropa, deponia për mbeturina në rajonin veri lindor dhe veri perëndimor, deponia rajonale në Shkup, në Tetov, këto janë në këtë projekt projektues që duhet që të zgjidhet. Veç më jemi me status të investimi strategjik për Zoka Energy, për ndërtimin e inceneratorit prej 327 milion euro, për diku rreth 24 komuna në shtet dhe mbulim prej 74% të teritorit të Maqedonisë. Në mënyrë shtesa jo që është vërtetuar energjetika, 110 megawatt mullin të eras në Sveti Nikol, në Bogdan dhe në Deverkapi, 60 megawatt me premium tarifat, centrale fotovoltaike që veç me janë lëshuar në përdorim, 50 megawatt i Voslomej, nga 50 megawatt në Voslomej në rrugën e partneritet publik-privat, koncesione që i morën kompanit bulgare dhe turke, vlera është mbi 55 ose 60 milion euro. Status i investitorëve strategjik për rajonin e Shtipit, rreth 100 megawatt, vlerë prej 70 ose 60 milion euro. Investimi është mes 60 dhe 70 milion euro. VPD-n që e paraqitën 500 milion euro, lokacionin që ka tre opsione për në Shtip për central fotovoltaik prej 350 dhe 370 megawatt, investim prej 250 milion euro, lokacioni pas tri vodi në rajonin e Shtipit,
centralit fotovoltaik me vlerë prej 320 milion euro, lokacioni për centralin fotovoltaik në Shtypra do vish 157 milion euro, lokacioni në Debarc prej 50 megawatt 25 milion euro, lokacioni në Demirkapi për centralin fotovoltaik prej 50 megawatt 25 milion euro, lokacioni në Mirafci, në Gjevgjeli prej 50 megawatt vlerë prej 60 milion euro, në mënyrë shtes qeveria shteti për mesesë mos ndërton 10 megawatt central fotovoltaike në Rekos Lomej, në vendin e Thëngjilit të Vjetër, fillojmë edhe të ditën me 10 megawatt, ndik nga 10 do të ketë në Manastir, edhe njën prej 100 plus 40 megawatt në rajonin e Manastirit, dhe qendra të gasit, këto e kanë në vlerë prej 250 milion euro, termoelektroni në Negotin, investim mes 30, varsisht cilët opcion do të zgjedhë, dhe 350 milion euro, varsisht nga çmimet e gasit, vendosja në funksion, janë investime kapitale shtes në shtet, fabrikat në zonat industriale zhvillimore, momentalisht në të marura vesh, ose janë në procesin e nënshkrimit ku punojnë zona zhvillimore, janë në vlerë prej më shumë se 500 milion euro, këtë janë edhe drejtorat, mendoj se janë më shumë, por mund të themi se 500 milion euro, sigurisht fondi i programit për zhvillim teknologjik duhet që të jetë akselerator i të gjitha mundësive të mundura për zhvillimin e investimit në shtetë. Diher nga 100 milion euro investime të drejtë për drejtë që do dhe në vitin 2026 janë investime private për përkrahjen e startupeve në shtetë janë 10 milion euro ku fondi për inovacion do të përkrahë të rinë dhe zhvillimet inovative, zhvillimet teknologjike, instrumente që i vëmë në dispozicion me të gjitha planet që do t'jenë në dispozicion të Bankës Zhvillimore të Republikës e Maqenisë e Verit, do të do që t'i apin skema garantuese gjatë importit, por edhe të mos harrojmë se gjithashtu kemi edhe një pjesë të madhe të projekteve që janë me interes shtetror, qendra klinike është 500 milion euro, presim 250 milion euro grant, dërsa 250 paratë tona. E Kuruda Kërçov është momentalisht presim koncesioner që të merë të ndërton të japëm në koncesion nëse ka interes, nëse jo atëherë dhe të përpilojmë format e tjera të ndërtimit, por besoj se ka dhe shumë projekte të cilat i kemi përmendur dhe gjithsesi do t'i harroj disa prej tyre. Kemi shpresë tek investuesi italian për qendrën e skimit në Malin Shar, por flasim për qendrën të skive në Jablanic, në Care Vërf, në Krivopolank dhe Kratov, edhe në qendrat tjera të shtetit flitet për projekte tjera që në mënyrë shtes do të thonë zhvillim të plot, gasifikimi si fush të marrim. Nëse pyetja ishte e tillë, ndoshta jam i gjatë, por gasifikimi akseleron më shumë se 100 milion euro në sistemin nacional të gasjellësit, por me dërzimin e rrjetës në gjithë qytetet e vendit tonë me procedurën që kërkon koncesioner, ajo vetëm as vetë është investim prej 300 milion euro për rrjetin e gasjellësit në Shkup, Prilep, Manastir, në të gjitha qytetet e shtetit tonë, si segment i rëndësishëm i zhvillimit të plot të shtetit. Rrjeti i ngrohjes që filloi në Manastir është 32 milion euro. Kjo është një projekt serioz, por të mos fillojmë edhe në pjesën e qyteteve. Gjithë këtë e shif në investimet publike, dhe më thënë nuk do tjetë dikur që të në ndërtoj e kurudat, rrugat ose qendrën klinike, por ata do të ndërtojnë qendra fotovoltaike, qendra për skijim, fabrika në për zonat zhvillimore teknologjike, dhe
në mënyrë shtesë do të zhvillojnë ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe startupet që do të hapin vende të reja të punës. E gjithë kjo është e përfshirë në plan të përshpejtuar të zhvillimit me më shumë projekte që janë në pritje dhe nuk presim realizim të 100%, por përqindja e suksesit është i lartë sepse të mos harrojmë. Jemi antare e NATO-s para negociatave në Bashkimin Evropian. Ekonomi stabile, treguan performance serios, reformat janë të mbaruara deri në nivelin ku jemi sot, kemi ligjvënie evropiane që ju garanton drejtësi të gjitha investorëve të brendshëm dhe të huaj dhe besoj se me gjithë optimizmin dhe pjesën pozitive që e shohim mund të valorizohet në standard më të lartë për të gjithë popullin ton. 24 lajmë urdhëroni me pyetjen tuaj. Deri te kryeministri Zaev disa herë thatë se në zgjedhjet lokale në raundin e dytë nëse humnim në qytetet më të mëdha posaçërisht në Shkup që do të tërhiqeni nga funksioni kryeministrit. Nëse ndodh ky skenar, a keni ide se kush nga partia do t'jetë pasardhës juaj dhe nga akuza e vëmëro dhe pëmënes për grupin e Viberit, sot gjithashtu edhe lësë dhe më doli me akuzat të tila në teri të vëmëro dhe pëmënes, a vendoset në pikpyetje institucioni procesi zgjedhor me këta. Unë dërgova një mesazh të qartë se jam luftëtar, unë luftoj deri në fund dhe ja vlen që të luftojmë. Kemi plane të mëdha të krijuara me vendimet politike që janë të ndërmarra, por na duhet lufta e gjithë popullit për të cilin presim që të gëzojmë në ekonomisë dhe standardit ekonomik dhe eftoj të gjithë popullin tonë që të delë në zgjedhje dhe të votoj për ardhmërinë progresive. Dhe nuk do të hinë në këta sepse për pjesët tjera si kryetari qeverisë e vërtetoj atë që e vërtetoj dhe Ministria e Punëve të Brendshme. Nuk ka asë një loj dëshmije për një sistem të organizuar për mes Ministrisë e Punëve të Brendshme. Asë kush nuk mendon në atë drejtim, asë nuk ka nevoj për gjerat e tila, e shifni se kemi zgjede ferë dhe demokratike dhe është dhënë personave që janë të punësuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme, nëse kanë krijuar grupat të tila, të gjitha shërbimet ta zbulojnë, sepse çdo kush mund që të krijojë një grup privat, por definitivisht e pam se akuzimet për qese të zeza, del se nuk ka asgjë, ose për çfarë do lloj akuze që bëjnë, një gjë din të gjithë se nuk kalon, sepse nuk ka nevoj as kush nga subjektet politike më të mëdha ose më të vogla të mendojnë në këtë drejtim. Jemi fitues të gjithë në këto zgjedhje, nëse kemi zgjedhje ferë dhe demokratike, çdo tjetër është kthim në të kaluara nga e cilën truprohemi të gjithë, raportet janë të shkëlqyeshme, duhet që të vazhdojmë më tutje. Përshëndes edhe opozitën që është edhe Maqedonës edhe Shqiptare dhe apeloj që të kujdesim e të gjithë së bashku për rrethin e ditë edhe për kampanjën edhe për heshtjen zgjedhore edhe në ditën e zgjedhjeve, por përgjithësia është partive të pushtetit dhe i ftoj të gjithë partnerët tanë që të jenë të përgjithshëm që të ruajmë zgjedhjet të fairë dhe demokratike. Televizionit e më ordroni me pyetje. Kam një pyetje të shkurtër deri te kryeministri dhe mund të më përgjigjet vetëm e po se jo, kryeministri nuk u përgjigjet nga kolege. Nëse humben i Shkupin në zgjedhjet lokale, a do të dorëzoni dorëheqja? Thoni po se jo, unë jam i qartë në qasje time, definitivisht e vërtetoj se jam luftëtar dhe apeloj për luft. E drejtova popullin tonë me të gjitha informata detaje që dojë që të di, cire që janë opcionet gjatë zgjedhjeve dhe unë jam këtu, kam luftuar dhe do të vazhdoj të luftoj. Por më do të përkrahje nga populli, sepse veqeveriset lokali që qyteti i Shkupit janë shumë të rëndësishme në jetën e qytetarëve, por edhe në
për shtetin, mas pasa që ishme ngerencat e përfërsuara që do të marim me fazën e tretë të decentralizimit, kështu që mesazhim është luftë, guardianët e të ardhëmës, ardhëmëria e vendit tonë, ruajtësit e vlerave dhe të dalin në zgjedhje, të votojnë ashtu si që mendojnë se është më mirë për ta, për komunat e tyre dhe për dhe unë tonë. Televizionin Alford Roni. Kryeministër përsëri nuk u përgjigjet. Do më thënë, nëse Shilegov humb të diellën, a do të jep një dorëheqje të hënën? Dhe një pyetje gjatë vikendit të kaluar thatë se nëse fillon VMRO DPMNE do të kthehet viti 2001, tregon se çfarë tha. Do më thënë, gjatë kohës së VMRO DPMNE-s ndodhi konflikt, gjatë kohës së VMRO DPMNE-s ndodhen konflikte në vend mes Maqedonasve dhe Shqiptarëve. Kishim probleme politike me Greqinë, Bulgarinë, Shqipërinë, Serbinë, me të gjithë. Me vëmëron në presin rëziqe, do të më presni kur jam në parti që t'japë. Me lësë dhe më kemi stabilitet, kemi NATO, ndodhë mitësi me miqtë, është një shoqëri për të gjithë, dallime shumë i madhë. Këtë shteti do të njohë me 31 tetor, ku do t'jep drejtimet, në qëfar drejtimet do të shkojnë edhe komunat, edhe qyteti i Shkupit. Dhe nuk kam asgjë që të shtojnë në përgjigje që diheri thash në këtë pres konferencë. Besa para lemrojës. Televizioni Kanal 5, Ordroni. Alternativa e heqi mundësin që do të bashkan gjitet në pushtet dhe Besa mori për krahin nga Alianca për Shqiptarët, për kandidatët në Titov dhe në Zhelina. Me këto është kërcnuar shumica, absolutisht që, janë zgjedhje lokale, është legjitime që partit politike të bëjnë koalicion dhe për marveshje për rrethin e ditë me qëllim që të arrinë me kandidatët e tyre duke filluar nga LSDM, VMRO, DPMNE, BDI Alliance, Besa Alternativa dhe të gjitha subjekte tjera politike që marrin pjesë në rrethin e ditë. Koalicione dhe shumica disa herë thamsh kanë arsye natyrore për krijimin e tyre, funksionim ose transformim ose krijim të një shumicë të re. Duhet që të tregojnë të gjithë që paraqesin zhvillimet të tilla pas rrethit të ditë zgjedhor, a do të jenë për marrëveshjen e presmës me marrëveshjen e Bulgarisë, për ligjin për zhvillimin e shfrytëzimin e gjuhëve, a do të jenë kundër, a do të jenë për Bashkimin Evropian përmes dialogut dhe diplomacisë, ose do të jenë për konflikte. Për këto janë koalicionat dhe shumicat parlamentare. Unë dëshmoj se do të rritet shumica parlamentare. Dhe nëse lexoni çfarë tha Alternativa, thotë në rregun e dytë do të shpallet një shumicë e re. I pyesni se për cilën shumicë qeveritare mendojnë. Ne me Alternativën kemi përkrahje të mirë dhe kemi perspektivë të mirë që të shërbejmë shtetit në procesin e eurointegrimeve dhe jo të nacionalizmeve të aliansës dhe të VMRO dhe PMNE-s. Vazhdojmë me pyetje që arritëm për mes adresës elektronike nga Teuta Buqi, portal.mk. Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian në raportin e fundit dhe avaritje për zhvillimet e reja të kodit zgjedhor, theksohet se ato janë marrë pa diskutim dhe konsultime të gjëra. Pse këto ndryshim janë marrë për konsultime të gjëra dhe ka vërejtje për shak se puna e grupit punues është pa pjesëmarrje të partive politike cili është qëndrimi juaj. Pak nësi ka edhe për mos pjesëmarrjen e grave në listat për kandidatët e komunave dhe këshiltarëve. Gjithçka është bërë si pas rekomandimeve të OPSE-s dhe ODIHR-s. Një pjesë nuk kanë arritur që të hynë aty. Ministri i Drejtësisë, si që dini, formon grup të punës, më shumë se një vit është diskutuar herën e fundit, nga kur erdhi Mari Qiqi si Ministri i Drejtësisë,
ka biseduar së bashku me të gjithë. Propozim ligji është miratuar me 78 vota për, 2 kundër dhe 1 të përmbajtur, ku ishte vetëm 1 të përmbajtur nga bashkitë etnike më të vogla. Gjithsesi e dim se Levica me amandmane ka intervenuar pa nevojë dhe i ka bllokuar gjithçka që ishte e harmonizuar me gjithçka. Në fund u gjet zgjidhje që siç thashu për krah nga 78 vota për, 2 kundër dhe 1 të aspekti i një bashkive etnike më të vogla është vetëm 1 dhe është shumë i vogla. Edhe një pyetje nga Aleksandra Dukovska, deputeti alternativës, tha se të hënën dhe të shpallet një shumicë e re qeveritare, cilët janë komentet tuaja se të hënën dhe të ndodhë kjo dhe si janë të sigur të proceset e NATO-s dhe BE-s në ndonjë rezultat të tillë. Mirë se vini në klub. NATO dhe BE janë prioritetet kryesore që të mbahet shumica qeveritare kundër NATO-s dhe BE-s. Nuk ka subjekte politike që do të bashkangjiten vëmëro dhe punë, sepse politikat të tyre janë kundër BE-s dhe NATO-s, gjithsisht mos marrveshje me Bullgarinë. As në afat të mesëm, as të shkurt, as të lartë, nuk do që të shkatroj subjektin e tyre politik, kështu që ardhëmëri nuk ka për qeter shumis parlamentare. Unë shpresoj se do të rritet kjo shumis parlamentare. Alternativa është nënshmuar në gjithë këtë periudhë, në koalicionimit të tyre, kjo shihet qartë në parlament edhe gjithandej. Gjithashtu është nënshmuar të hi në koalicion me Vëmëro dhe PMN-n. Në fund edhe vetë votat e Aleancës dhe Alternativës tregojnë shumë, e gjithë kjo dërgon një mesazh të qartë se çka është e qëndrueshme dhe çka nuk është e qëndrueshme. Në të gjitha preskonferencat e mundshme, BE-sa vërteton se qëndron në shumicë, vërtetojnë të gjitha partitë tjera politike që të qëndrojnë në këtë shumicë. Kështu që kjo shumicë mund vetëm të rritet, por nuk mund që të ndryshohet. Këtu mbaroj me konferencën për shtyp, ku paraqit plani për rritje të përshpejtuar ekonomike 2022-2026 të miratuar në këtë seancë të qeverisë. Ditën e mirë.